Shkoda ka nevojë për ndryshim, pasi rotacioni është diçka, thelbi i demokracisë është rotacioni politik. Mirë katër vjet, se bën mirë ky hiqje. Ka njerëz që mendojnë që përfshirja e artistëve bëhet për shkak të rrethanave dhe të interesave të momentit që ata mund të kenë. Njerëz skeptik. Çfarë përgjigje ju jep? Njerëz skeptik, njerëz që kanë portale me emra të falso, ata kanë të drejtë të thonë se ti je shitur, ti je komunist, ti je spiu, por janë të vatikat që i përdor niveli zhë. Po njerëz janë me arsye argumentuese të thonë. Sepse ne un vin nga një shtresë tjetër para 90-s, ku nuk ne kemi dashur për hir të inercisë atë pushtet se kemi rënë kokës se kemi vërtitur kokën të muri, po kemi pasur mjaft të lashe si fis. Nuk po përmendem atë. Tash iku, u tha pluralizëm dhe ne tash i prapë themi komunista. A u thon çështja ku në këtë ti pjesë tjetër ti ke një kryekomunist që e detyruan e urdhëruan të hiqet tesë. Po cili Sali Berisha vinte pasi tha ai sekretari i parë që ishte në atë kohë, hiqet tesën. Sepse kështu duhet.